Gjëja e fundit që intereson kësaj qeverie, jeni ju, ne, qytetarët e Shqipërisë. Të gjithë ne pam një shembull tragjik të mungesës ndjeshmërisë dhe përgjegjësisë kësaj qeverie para pak ditësh. Pam ngjarjen tragjike ku Klodian Rasha u vra pak hapa larg pragut shtëpisë tij. Fjalët e babait Klodianit më prekën thellë e më kanë lënë gjurmë të pashlyeshme. Lotët e familjarëve të 25-vjeçarit lënduan në zemër të gjithë shqiptarët, anë mban ku jetojnë. Por ajo që i revoltoi më shumë të shqiptarët ishte përpjekja tinzare dhe paskrupullt e propagandës për të fshehur dhe manipuluar këtë krim të shëmtuar. Ne jemi mësuar që ta shohim kryeministin e papërgjegjshëm, të gozhduar para internetit tërkohën, duke u marrë me thashë theme, duke reaguar menjëherë madje edhe ndaj komentatorëve të rrjeteve sociale. Mirë po, për këtë ngjarje kaq të rëndë, heshti për 3 ditë me radhë. Fillimisht heshti sepse shpresoi se do të kalonte lumin me mashtrimet dhe manipulimet e propagandës shtetërore. Në kohën e kësaj ngjarje pikëlluese, për cilën ai është bashkëpërgjegjës, Rama ishte i zënë me shëtitje nëpër galeri artesh e blerjen në dyqanet luksoze të New Yorkut. Vetëm 3 ditë më pas, kur e pa që qytetarët u hodhën revolt sepse nuk e gëlltisnin dot gënjeshtrin e tij, nuk mund pranonin as krimin dhe as cinizmin dhe pandjeshmërinë me jetën e një triu, atëherë u detyrua ta bëjë ministrin e brendshëm mish për top për të shpëtuar veten e tij. Për këtë ngjarje të dhimbshme, faji nuk është i policëve thjesht familjar, që me siguri ndihen po aq të lënduar dhe solidar sa dhe gjithë qytetarët e tjerë të këtij vendi. Është rezultati i frymës së papërgjegjshmërisë, arrogancës, pandoshkushmërisë që vjen nga shefi i qeverisë, sepse populli ynë e di mirë që peshku qelbet nga koka. Është rezultati i punësimeve politike të njerëzve jo profesionistë, me të kaluar të errët kriminale. Është përgjegjësia atyre krerëve të policisë që në vend të shërbejnë qytetarëve i dhunojnë ata dhe i shërbejnë pushtetit. Është rezultati sabotimit dhe defunksionalizimit sistemit drejtësisë për vite me radhë, duke bërë të pamundur vënje para përgjegjësisë ligjore të zyrtarëve shtetëror abuzues. Unë dua të shpreh sot edhe një herë ngushëllimet më të thella familjes dhe shpresoj të gjen forcën për të përballuar këtë ngjarje kaq dëshpëruese. Edhe pse e di që s'ka fjalë që të mund ngushëlloj zemrat e plagosura nga një humbje kaq e madhe, sikurse vrasja e një djali në lulën e moshës rinisë. Sonte, në këtë ditë shënuar, dua të shpreh po kështu edhe krenarinë e madhe për rininë e sotshme shqiptare. Njësoj si para 30 vitesh, edhe të rinjtë sotëm, nuk durojnë dot rrenat e propagandës qeveritare, nuk qëndrojnë dot sy mbyllur, duar kryq para padrejtësisë dhe krimit shtetëror për të mbrojtur të vërtetën dhe të drejtën, nuk kanë frikë nga dhuna e policisë me urdhra partiak. Miq, kjo situatë nuk mund vazhdojë më kështu. Nuk kam arsye për të patur iluzione. Rama e deshi të gjithë tepsin për vete, e mori të gjithë tepsin e pushtetit dhe ja cili ka qenë rezultati, vetëm dështime, rënime, papunësi, varfëri, emigrim dhe sfundi edhe vrasje. Të gjithë e dim dhe dëgjoj kudo, edhe nga socialistët e ndershëm, se ka ardhur koha për ndryshim dhe se nuk mund vazhdohet më kështu. Një gjë është e sigurt. Me Ramën akoma në qeveri, papunësia do të vazhdoj të rritet, kosto e jetës do të shtohet, të rinj do të largohen nga vendi dhe jeta do të bëhet edhe më e pasigurt. Shumica shoqërisë do të zhytet më tej në mjerime depresion, ndërkohë që vetëm një njeri do të vazhdoj të buzqesh në Instagramin e tij e do të vijojë me batutat dhe thashëthemet e tij të lodhura e të dalë boje. Shqiptarët meritojnë ndryshim, meritojnë një qeveri ndryshe që punon për njerëzit, jo për veten. Rinia jonë meriton ndryshim, shpresë, mundësi, shansin të ndërtoj një jetë të lumtur në vendlindje. Rama me klikën e ti qeveritare ka mbushur kupën prej kohësh. Pas 7 vite dështimesh, a i mund të ofroj vetë të më shumë dështime dhe fatkejsi për familjet shqiptare dhe për Shqipërinë. Ne, Partia Demokratike, jemi gati dhe do të bëjmë gjithë çka që zbashku t'japim fund kësaj të keqe me 25 prillë. Bashk me shumicën dërmuese të shqiptarëve që kërkojnë ndryshim, ne do të luftojmë për të shpëtuar dhe rimëkëmbur ekonominë tonë. Ne do të luftojmë për shëndetin tuaj. Ne do të luftojmë për gjithnjë e më shumë vende pune. Ne do të luftojmë për drejtësi dhe për ta mposhtur krimin. Ne do të luftojmë për ju, për qytetarët e Shqipërisë që duan ndryshim,
për këdo që shpreson një të ardhme më të mirë. Bashk do të largojmë Ramën dhe modelin e ti, për çliruar energji dhe potencialin e jashtëzakonshëm të shqiptarve, që ai bashk me kastën e ti sundimtare i mban blokuar. Bashk do të japim fund tranzicionit të zgjatur shqiptar për ta bërë më në fund Shqipërinë si gjithë Europa. Mandej së bashku do të përveshim mëngët për të rindërtuar vendin tonë dashur dhe të japim mirëqenjen e dignitetin që meriton. Sepse me votën tuaj në 25 prill ju nuk do të ndryshoni vetëm qeverinë, por do të ndryshoni Shqipërinë. Të dashur miq, antar dhe mbështetës të Partisë Demokratike. Për shkak të situatës se kemi të pamundur të jemi sot bashk edhe fizikisht. Por unë dua që në këtë ditë shpreh mirënjohjen më të thellë për të gjithë ju, për çdo demokratë dhe demokrat që kurr nuk u dorzuat, kurr nuk u mposhtët, nuk u shantazhuat, por qëndruat, luftuat çdo ditë të angazhimit tuaj. Borxhi ndaj jush është i pashlyeshëm. Mirënjohja ndaj jush është e pakufi. Sot, në këtë ditë shënuar, në ditën e krijimit të partisë tonë, ju them nga zemra faleminderit për forcën dhe sakrificën, për kurajën tuaj të pashtershme. Pas këtij dimri të gjatë, do të vi pranvera. Bashkë me të, do të jetë përgjegjësia jonë të japim fund këtij qeverisjes 8-vjeçare dhe të ndërtojmë një model të ri qeverisje për shqiptarët. Tu kthem shpresën, të japim mundësi për punë dhe për një jetë më të mirë, me një qeverisje ndryshe, në një Shqipëri ndryshe. Sot dua t'i drejtoj edhe në emrin tuaj falënderimet më të përzemërta presidentit Tusk të Partisë Popullore Europiane dhe krerëve e kryeministrave të partive tona si motra për urimet e tyre në këtë 30 vjetor dhe për mbështetjen e tyre për fitoren e zgjedhjeve të 25 prillit, ditës kur Shqipëria dhe shqiptarët do të ndahen nga e keqja, ditës kur do të ndisim bashkë me gjithë shqiptarët ndryshimin, punën për plotësimin e misionit ton hynor, që bashkë me miqtan do ta bëjmë realitet Shqipërinë si gjithë Europa. Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja, dhe Zoti e bekoft Shqipërinë.